Mëngjes mirë të dashur, jemi takuar së bashku edhe sot në këtë ditë të re për të qëndruar në shoqërinë e sugjerimeve të Shef Titit për recetën e ditës. Mirëmëngjes Shef Titi, mirë se dëgjoj. Mirë se erdhe Rudina. E shoh që për larg jemi nisur sot. Jemi. Treguesit janë të dukshëm. Pak larg. Si do të thëj, gjëvrihet kam fiksim. Edhe unë kam fiksim atë lindjen e largët, lindjen e mesme, lindjen e largët, ushqimet tradicionale. Gjithsesi ke përshtatur mjaft mirë me Unë kam qef që ti përshtas ushqimit shqiptar, apo shijes shqiptare, ushqimin azjatik. Sot është një mish viçi me perime dhe noodles, makarona, që janë makarona në rizi, që janë të zonës ku ne sa po flisnim, Azia Jugendore. Për para se unë të filloj të recet, më duhet që të edhe ujnë e nëzet të makaronat. Më duhet dhe një pjatë të imbulloj që avulli të të busi sa më shumë. Më duhet të pres mishin, i cili të shkoj në fije të holla. Mishin që një ka e qiti këtur, duhet shumë mirë. Mishin është shumë mishë freskët. Nërsa mund të falenderojmë ata që janë pranesh, si gjithmonë kompania Avex dhe Eco Market që na mundsojnë produktet e tyre shumë të shijshme dhe cilësore që ne i sjellim në recetat që sugjerojnë për ditë. Atëherë unë do bëj ca fije të holla. Tepër të holla, do thoya, duke marrë parasysh se si po i pret. Gjatë prerjes, evitoj edhe pjesën e lëkurës, që ka mishi apo fibrat. Janë shumë interesanta salsat e tyre, tamam si recet. Në pamje. Është, unë do t'i shpjegoj gjithë salsat të vash-avash, po më duhet që fillimisht të fus mishin në marinim. Që të kemi ko që mishi tjetë sa më izbutur. Po me këtë lloj prerje asnjë bëhet fjalë që mishi nuk do ketë asnjë lloj problemi me konsumim. Kuzhina koreane i shërben këtu të prera, t'i ven pjatë dhe ka një zgarë. Aty mund t'i gatuash vetë. Për vetë? Shumë interesante. Kripa. Dhe vaj. Një lukë tutëm. Është salca e sojës. Dhe që mbedhë, në dhe përdojë për këtë perimet. Atë, kjo është salca oysteri. është një salcë kremoze që azjatikët e përdojë shumë. Mund gjithë këtë supermarketet azjatike. Dhe nëse nuk është nevojshme të jetë në recetë, Po, që dalë e setëm samë originale, unë e kam këtu. Êshtë kjo salcë. Oyster. Oyster do të thotë është një lloj guacke e bardhë. Mund të jetë në mënyrë të tjera, mund të jetë në mënyrë të tjera, por oysteri është një guacke deti e bardhë. Okej, atëre, kjo është salcë fasulje zezë. Nga fasulja zezë përpunohet dhe deli salsa, që është një salsë shumë e shishme. Kam gjithashtu xhinxhër fill dhe ullër të shtypur. Kjo është një loj erze kineze, që është quhet erza me pesyje dhe farat e susamit. Tu kam pak në nisështë, të cilën dhe të tjel gjysmën ke mishë. Kjo do të shërbej edhe për të lidhur të gjitha elementet që do shtohen. Pra, kemi marinuar mishin e viçit, për të fituar sa më shumë kohë. E në mënjan, kur do të shkoj për skuqje, merremi me perimet. Te speci i kuq. Në pas ke pastruar. Do prehet
me rriba, ya shumë të hollë. Një kombinim gjurash për shiktu edhe karotën, e cila do të pritet njësoj si edhe specat, për të kaluar më pas në kombinimin e realizuar me salcën aziatike, makaronat nudov dhe mish në bishit. Të gjitha të shkojnë në një tigan. Me karotën, gjithashtu pak diagonal. Hol dhe përsi gjati. Tërej, kemi brokolin gati. Kam një përzirë vaj susami dhe vaj ulliri. Që do bëj këtë përgatitje të kësaj recete. Do kalojmë edhe ne tek toni. Shohim një herë se ç'bëhet me noodles. Duan edhe pak. Pres pak se po janë të forta në prerje. Okej. Atëherë Rudin më ndihmo me kullimin e makaronave dhe unë po kaloj këndë gatimit. Shikohemi ke kë këndë këtu. Okej. Okej, pas pak. Po pres Rudinën. Rudina, okay, nuk vonoj, ajde, e di që ti nuk vazhdo. Ata është dy nëse të morë gjatë për të kulluar makaronat. Po nuk janë makaronat të zakonshme ato, si këto që hanë ne. Makaronat noodles se duan pak kujdesin kines që si që thua ti. Gjithësi ato mund të zëvësojnë me makaronat holla, spageti, mund të zëvësojnë me gjitha makaronat që e shohin misat arsyshme. Nuk është të thonë që të quat noodles, do të jetë kineze. Që të quat makaron, që duhet makaronat? Kjo është pjeshtë një situatë originale. Vajn e përzirë, pra vaj susami, dhe në tëllë një gjysme, edhe në mbaj këtu që të kem në kontrol. Do filloj me urdhën dhe dzinë të fillë. Kombinimi ideal që shpesherë në këto receta, ato shkojnë perfekt me njëra tjetërën. I shojmë gjithmonë të shëqëruar nga njëra tjetëra. Në recetat kryesisht tajlandeze. Okej, qepën të tutëm. Nuk dua të punoj të jeshtë. Me këto dy ingredient, për asyje se fillon djegja. Me njëherë unë dija aroma e të dyjave që shtuam pak më parë, në cilë dhe pudra. Edhe karotët të pudra. Dhe dhe ndymosh pak me pak ujë. Oke. Në duhet e pasere të ndymoj me shumë pak ujë. Për të zbutur të gjitha ato që ne kushtojmë. Okej. Specat të dhe. Specat e prera hollë shkuan në tigan. Oke, duhet shumë pak piper i zi. Dhe ku i bashkë. Një freskët. Nëse si ka udisje dhe përimeve, nuk kemi nevoj për kripë dheri tani? Do provohet në përfundim për asyre se kemi salsa me kripë, që që dhe mund nga bëjmë në kripë dheri në kripë përshqit. Që din, mund t'ja edhim kripën, po s'mund t'ja eqin do. Êshtë e vërtet, jo. Në mirë të parandarosh. Atere, mishin. Rada e mishin, të cilin e kemi ende në marinim, dhe në këtë moment. Okej.
përkallosh. Shumë pak ujë, për të mua zbutën e mishin. Audicie të dhijave, perimeve dhe mishit, për të dhënë shije në njëra tjetrës dhe gjithashtu për të skuqur në nivelin e duhur. Tashi është momenti që të erim salsën. Ta njësim nga fje fasulis? Nuk ka rësi se kur shkon e para, salsët në rralë. Salsën e fasulis zesë, salsa oyster, që është si shpirt. Shiko. Kur ke sharë ndonjërën nga këto salsa ti në fakt? Paku herë pas herë e ndihmon për të mbajtur të zbutur të gjithë masën që kemi në tigan. Okay. Salsa e sojës. Dhe tani nuk është fund, nuk është tanë të gjithara. Më duhet një sështeje. Një sështeje dhe të trashi salsën, asë një më shumë. Dhe erëzën me pesyje. Emrin e ka 5 star spice. Dhe emrin e pas ka ku qatë të qatë. Fix, është, jo, është 5 star si pesyje. Pesyja. Pra, erëzat më të përdorshme. E fundit një parë atë të shumë, që nuk duhet. Jo, duhet. Duhet rutina, po pasi të bëj përgatitjen e salsës. Pra, kjo është salsa që do t'i vishit perimeve. Atëre, rramën e kam brokoli. Brokoli që është i zirë, e kam lërë për në fund që mos se humi gjyrë, dhe më kam arë me lusë. Putëm. Një veshje te për e këndshme me salsa dhe me perime. Për të mos haruar mishin, që në pak të ka shkuar bashkë me perime të pak më parë. Ku të shkojnë këto pa mish? Neve... Neve një jemi për popull mishkëmbrënës. Kjo recetë të bëtë të falë rëdim. Gati pjatën edhe ikim! Shpendosemi për shërpim. Për të përfunduar me fatës i samit. E nisim me vajë susami e përfundoj me fatës i samit. Brenda familjes. Filat janë një kombinim sot me fileton e liqit ose me mishin e liqit të prerë hol dhe gjithashtu perimeve në salsa shumë interesante që japin edhe gjithë shijen kësaj recete. Kjo është pjata për sot. Kjo të hapë është ti edhe nëllë? Pa tjetër. Me i për më provoj. Unë kanë sot jam në dhime dhe në valë. Nuk të besoj shumë, nuk je i besoj shumë po. Atëherë, le të provojnë. Unë të provojnë vendë mishin. Okej. Më provojnë makaronat për arsye sepse ju ka dëpërtuar salsa. Kjo receta du të quat rock and roll. Ti do me ebi mu vjërësimin, po për ja vendë vjërësimin. Rock and roll, provojnë nuk do mbenin të shkënyre. Mirë pafshin të dashur telespektator, anë visa që në ndihni në valet e programit Televizionet Ura News, Facebook-sa që në ndihni në përmjet faqës tonë
receta juaj. Ju përshëndes dhe shikojmë nesër. Mirupafshim.